si Shqipëria, po ashtu Kosova dhe vendet të tjera të rajonit kanë qenë të gatshëm të përgjigjen kërkesës së Erdoganit, i cili në mënyrë të drejtë për drejtë duket se ka kërkuar ndihmë nga ndërkombëtarët. Ka mbritur në Turqi skuadra e kërkim shpëtimit edhe të ndihmës shëndetësore dërguar nga shteti ynë. Lajmin e ka bërë me dije vet kreu i qeverisë, kryeministri Edi Rama, ndërsa ka shpërndar edhe foto të ekipit në rrjetet sociale. Mbërriti në Turqi skuadra e kërkim shpëtimit, tha Rama, dhe ndihmës shëndetësore e dërguar nga shteti shqiptar. Kështu ka shkruar kryeministri duke ilustruar edhe me foto të ekipit përpara zbritjes në terren.